Përshëndetje Shqipe, shpresoj që je mirë. Okej, ka një vit e gjysmë që kam fillu YouTube-ën edhe janë bërë ma shumë se 12 milion klikime pra në kanalin Eltsaf edhe Top Ship. Edhe po kam alo shumë pyetje personale ose pyetje rreth YouTube-s, edhe pse po ju përgjigj në çdo video. Për këtë arsye kam vendosur me bëni Q&A, pra pyetje përgjigje, ama më ju thon drejt s'kam besu që bën kaq shumë pyetje. Kështu që mu dasht mi zgjedh dhe ato që kanë ma interesante ose do që viqin ma shpesh. Për pyetjen e parë mora ato që ka marrë mas shumë ti likes. Pra Bardhuli më ka pyet se a mendoj që Kosova ka mu kualifiku për Euro 2020. Na nevojitet një fitore kundër Çekisë edhe një barazim kundër Anglisë edhe mdoket që mjafton. Po edhe nëse nuk mjafton e kualifikohet Çekia, pra e kena edhe një shans shumë të mirë në UEFA Nation League. Kështu që po besoj që ka mu kualifiku Kosova për Euro 2020 edhe mi përfaqësu krejt shqiptar. Pyetja që mu ka bë mas shumë ti u kon rreth kanalit Top Ship. Pra shumë më keni pyet se a ka me vazhdu në Top Ship a jo. Për një video top më duhen zakonisht 2 ditë punë. Edhe problemi më i madh është me copyright. Kush mirët me YouTube e din që s'ki drejt me përdor këngë ose video dikujt tjetër. Për kënga pet s'është problem se ka plot këngë pa drejtat të autorit në internet, ama për video është problem. Pse është problem? Sepse në kanalin Top Ship në bëjnë vetëm për mbledhjet videove të ndryshme të internetit. E nëse tash ne bëjnë një video shembull 6 hajnat më të dop në botë, e në ato 6 që i marr 4 kanë copyrights, unë mundona me ndryshu ato që mos me pas copyrights pra. Edhe në fund e bëjnë një test në YouTube që me pas se a ka ala copyrights a jo. Pra për mi bon krejt këto ndryshime, testime, unë hupi shumë kohë, po nuk ka i vetmi problem. Problemi kryesor është se në shumë video me sha copyrightsin shembull 2 ditë, 2 javë ose 2 muaj masi e publikojsha videon. Kjo është një problem shumë i madh se ta hub vullnetin. Se kur merr copyrights, pronori i videos mund me zgjidh se çka bën me përmbledhjen tonë. Pra nëse don me shly atë videon prej YouTube-it, mund me shly pa problem. E kjo më ka ndodhur me 2 video. E para u kon sulme kundër policisë që i ka pas 800.000 klikime mdoket, edhe e dyta u kon hojnat më të dop në botë që i ka pas për 400.000 klikime. Edhe kur ndodh kja, pra ta shlyn videon, YouTube ta bën edhe një strike, pra një vrejtje. E nëse i merr 3 vrejtje, YouTube ta shlyn komplet kanalin. Mu u kon për pak të ndodh se i kam pas 2 vrejtje. Po mas 3 muajve mdoket, nëse nuk merr vrejtje tjera, ti hekin prap ato që i ke pas. Kështu që ki drejt prap mi bon 3 gabime. Nejse, unë e kam ndryshu pak stilin e videove për më rikthuj, pra mi bon videot ma thjeshta dhe mos me marr copyrights, ama prap se prap po marr copyrights se kompanitë e mëdhaja i blejnë krejt ato videot që bon virale. Për me jo përgjigj, pra ka me bon video në Top Ship, për momentin jo njerë se po merr shumë kohë edhe ma shumë vullneti po më hub kur po më shlyn videot. Edhe besoj që me pyetjen e radhës keni me kuptu edhe ma mirë. Pra pyetja e radhës është sa pore i merr prej YouTube-s, pyetje që ma ka bon Leon Ademi. Kanalin Eltsaf mundi me pa që s'ka marr asnjë copyrights, pra në çdo video kam marr pare. Kështu që për 5 muaj i ka marr $273 që i bjen diku 244 euro për 2.190.000 klikime. Në kanalin Top Ship i ka marr 475 frank që i bjen 432 euro për 9.900.000 klikime. Pra në kanalin Top Ship i bjen që i ka marr 50 euro për 1 milion klikime, e në kanalin Eltsaf i bjen diku 120 euro për 1 milion klikime. E krejt kjo për shkak se që thash ma herët, në shumicën e videove kam marr copyrights. Ama në YouTube mundesh me pas edhe sponsor. Unë i kam pas 2 sponsorë dhe prej tyne i kam marr diku 400 euro. Njani me jep 35 euro, tjetri 60, kështu që aty tani varet prej teje sa i kërkon e sa ata janë gatshëm me t'i dhon. Po nejse nëse i llogarisim krejt parët, pra, pi bjen në Nelson 244 euro, në Top Ship 432 plus 400 euro prej sponsorëve, pi bjen 1.076 euro prej që kam fillu me u marr me YouTube. Tash vazhdoj me pyetje ma të thjeshta. YouTuberi jot i preferuar shqiptar dhe i huaj, thot Ilci. YouTuberi shqiptar që më pëlqen mas shumë t'ja Luti Shaqiri se i bën videot shumë mirë, me kualitet shumë të mirë. Por edhe të muj me thot që numër 1 ashta jo, numër 2, filmas fmeje. A mu ka dhe tjerë youtuberat që më pëlqejnë, si për shembull Henër Çorri, ai ka një humor shumë të veçantë, shumë ironik është, edhe shumë direkt, ku të ka diçka me thonë ai e thet, si intereson fort. Edhe Zëllërzi i ka videot e forta, Alaudin Mustafa e tjerë. E për youtuberat huaj këshyri ma shumë youtubera francez që bojnë video në FIFA. A ki famën, please përgjigj mo, thot Amar Salijo. Kjo një pyetje që ma keni bon shumë, e pra për mi jo përgjigj, po kam famën, nëse dëni me pa qysh dokët, shkoni mjek në Instagram. Me çka fillove YouTube-ën, kush të shtyu të vazhdosh. YouTube-ën kam fillu me
me këto ndëgjuesit, kështoj 29 euro. Mikrofonin e kanë kaq gjatë mirë. Pra me këto kam fillu në kanalin Top Ship. Për ato video mjaftoj ke vetëm një mikrofon me pas. Edhe tani sani që më ka shti me vazhdu, kanë shikoshmëria, pra merrsha shumë klikime, edhe shumë përkrahje për juve, kështu që faleminderit shumë njerëz. Sikur të ofroj ndonjë punë që ka më shumë para se YouTube, a do ta lije YouTube-in. Thot Besnik Arifi. YouTube-in e kam si hobi, se që thash ma herët nuk fitoj shumë pare prej YouTube-it. Ka një herë i fitoj 80 euro, ka një herë i fitoj 150, në varët shumë ama nuk mjaftan. Kisha jetu në Kosovë, nashta më kishin mjaftu ato për me jetu, ama në Zvicër s'ka shans njerë. Se këto rroga minimale janë 4000 franga, që i vjen dikun 3700 euro. Kështu që me një ditë punë këto i fiton 200 euro. Sovjetiki edhe i cilit qytet në Kosovë je, thot Anwar Gamer TV. I kam bërë 24 vjetë në shtator edhe jam i Prizrenit. Cila më videoja e jote e preferume, thot Rinas Enes Hamdio. Videoja jam e preferume është ai vlogi që kam bërë në Kosovë, në fshatin ku kam jetu dhe në moshën 8 vjeçare, edhe në Ivarën e Merushës, që është një vend që më pëlqen shumë. Kur martohesha ki me lon YouTube-ën, thot Blendi Ramadani. Jo shqipe ka me vazhdu me video edhe masit martona. Ylli Maps TV thot, a ki me postu naj fitore në Fortnite. Kisha postu shqipe, po s'fitoj kër në Fortnite, kështu që ka më kanë shtirë, po nuk i dijet. A vjen najher në Kosovë, thot Burak Daci. Në Kosovë ka me ardhë me 7 nëntore dhe ka me najt dejmet 12. Kështë ka motivu për me fillu me YouTube, thot Leart Ahmeti. Më ka motivu edhe më ka nimu shumë mirësoni, kështu që thank you bro. So vojnë 8 herë 7. Pasmajt. Kur martohesh edhe në me lan YouTube-ën, apo dënë me bon video me grun, thot Ceni Shatri. Ka me vazhdu shqipe edhe besoj që shumë shpejt ka me bon video edhe me femnën. Fli a pite me kungull, yeah. Nëse ti jep dikush 5 milion euro, ja kishe thuj dorën shokët ma të ngu... Normal që jo shqipe. E kisha thuj komplet me kame me dur. 5 milion ma zvona i gare. A do doje të bashkohej Kosova me Shqipërinë dhe të gjitha trejvat shqiptare në një shtet të vetëm. Po Shqipe edhe shpresoj mu kon gjallë kur të ndodh kja. Qa punën në Zvicër edhe me ushtrin qa u bon, thot Skorpioni. Saldoj alumin edhe inox. Soj përket ushtris ka me shku ushtar prej mujit mars, derin mujin korrik, edhe ka mu kon shofer kamioni. Sa motra e vllazni i ki, thot Denis Krasniqi. I kam 2 motra e një vlla. Çlirimi thot sa je i gjatë dhe sa e ki numrin e kamës. Jam 1,89 m edhe numrin e kamës se kam 46. Dokun pak kam palidhje 46 shumë të maja, po nisa një mira është që nuk rëzona kër. Se kama ma e madhe ma shtirë. Qka është fusnota? Vallahi. Veç edhe një herë në mëjsh me ma... Fusnota. Fushata? Fusnota. Ich marrë ti. Po shërzotën. Miro puna, miro. Zoni thot prej cilit vit e luan FIFA-n. FIFA parë që kam lu u kon FIFA 99 në PlayStation 1. Kjo u kon kur kam marrë në Zvicër. Edhe pse në atë kohë u kon FIFA 2006 në PlayStation 2, unë s'kam pas pare në atë kohë edhe më vike zër me ja ly babës do pare për një loj. Kështu që ja kom pas blej një shokit PlayStation 1 me FIFA 99 edhe e luisha shumë atë loj. I ka pas dësane që së një bojnë qëtash në FIFA 20, shemull më ishëm ja hi kundërshtarit me kry, si Zidani që ja ka pas një ati Materazzi në finalet kupës botërore 2006. Mais pourquoi? U kanë loje mirë pra, po kisha mujt me lu FIFA 2006 në vakti kisha lu 2006. Po s'kom pas pare. Dhe për pyetjen e fundit e kemi Erin që më pyet, a jeton në shtëpi a në banes? Jetojnë në banes shqipe. Po e kam plan se kur ti të bëj do pare me bani shtëpi. Njerëz këto kanë pyetje që i keni bë ma shumë, pra keni dashur me ditë sa pare i fitoj, a kam famën, a kam u kthy në Top Ship. Ju kërkoj falje krejt juve që s'ka mujt me ju përgjigj. Ama mundi me bë pyetjet në videot e radhës që kam i bën në kanal edhe ju përgjigj në koment. Nëse njerëz kaq ke për këtë video, shpresoj që tash më jeni më shumë. Nëse video ju ka pëlqyer, mos harroni me bën like. Faleminderit shumë që keni shikuar dhe mirëmbëjtje.